Për shëndetje miq të Foldretit, un jam Zamira dhe sot po e realizoj podcastin e par, ku kam të ftuar drejtuesin e kompanisë së njohur, e cila sjell në treg produktet e mishit Zotri Rimpiraj. Zotri Rimpiraj, mirë se ardhat. Mirë se jam. Atëherë un do më fillu pak tek fillimet e juaja, si keni ardhur deri tek kompania, do më thonë, mejka, si ka rrjedhë gjithë shka, Uh, para se të filloni prodhimin e sujuku që ka dojnë treg në vitin e, uh, 1992, në oh. bëj, uh, me qka i një mërë dhe si u ka linë kjo ide? Unë, kam, si gjdo kësovarë, dhe më thonë, kam qenë student, e kam studiu elektroteknikën, dhe në moment që e kam pas edhe pas studimit, nuk po arrijet punësim, kam pas disa që kanë diplomuar dhe nuk kanë mund punësohen, atër kam vendost me i praktisë studimët, edhe me umar me do një biznis. Kështu që e, studimot i praktisa në, në momentin kur babën tem e burgosën për shkaqe politike, edhe atë u rubon dy arsyet, më thonë, arsyja parë, se edhe nëse une huazoj mjetët për me kryje fakultetin, nuk mundi me upunësua, edhe arsyja dytë, baba shkojnë në burg, për shkaqe politike, edhe ngellon pa financa, pa në gjenje të mirë. Disa shokët babës në ndimuën me hapë një depot materialit ndërtimor me një kompani malazese, edhe dy vjetë kemi punu aty, e cila kompani nuk në ka dhonë roga hisë. Po aty e mësovat mënyrën e, e, e Shumë pak kemi pas mundësi me pas mjetët, në ndërko e pashë se shumë filluan të shitan pijat në Kosovë. Shkova në Prizren me një ndërmarje me dy gjelmosha që kanë punuar aty, bëm një marrëveshje që më shit pije e, për ta me një përqindje, dhe më thonë në përqindje. Ata do të më japin të më papagis, unë do të shes me përqindje, dhe ajo që shes do të ngellë të dhe fillova me punua me ata, ka qenë një pun shumë e mirë, kemi mund me shqit jazakoni shumë pije, sa që ata nuk kanë mund me më furnizue, se ka qenë tregu shumë i gjërë, nuk ka pas shqitore shumë si ku që ka tani, ka pas shumë pak, edhe një pikë e shqitjes, si kur unë që e këm pas, që u referoshim atëherë me shumic, ka pas pak, dhe shitjet kanë qenë shumë mëdha dhe realizimi ka qenë i mirë për të krijuar pak të ardhurë. Më pas ata me ata do të thonë un un dava se ata kanë shitë alkohol, uh -huh. edhe pije alkool alkoolike. Ëh. Edhe atëherë unë i hoç ato pije alkoolike edhe në ndërko e hapa pa diskontintim, të më thonë, pa, pa pije alkoholike, po aty e shishëm se njerëzit vazhdimisht vishin me së gjuk, edhe shishin shumë së Sa Saher i kumë pyjt, ku e keni blej këtë së ata të thoshin, do më thonë, o kemi blej është i Serbis, është i Macedonis, është i vëndë tjetër, thoshin, pëse mësë me prodohen Kosovë? Folam me babën një dit, i thash, babë kështu kështu, në asë di me bo së gjuk, po mësë është interesant me bo së gjuk, se s'ka në Kosovë, do më thonë, kretë po e bjenë prej ashtë. Baba u pajtu e, do më thonë, hajde, tha, bëjmë diqka, edhe filluam me u interesua për me bo në shtëpiak familjar, për, për, për me bon me familjen, dhe me thonë, pas, ba, ba, pas i du, prej burgu, dhe me thonë, pa flasë. Edhe filluam me u konsultuam me disa miqë, që i, i kemi pas, që kanë pas e, punuar në progres eksport të prizenit, atje kanë bo së gjukë, me thonë, në, në fabrikë, ata në ndimuan, në mësuan recepturën, edhe filluam një biznis familjar. Nuk e kemi mëndu se një ditë dhe ta kriojmë një kompani shumë madhe, edhe do të kemi dhe më thonë një industrit për punimit mishit. Këto kanë qenë hapat e parë, ka qenë shumë vështirë, problemet financiare kanë qenë shumë dhaja, kushtet e punës kanë qenë të të mërshme, mirë po e, ato nuk kanë qenë për ne dëshpruse. Kur nuk kemi dëshpruhe, kur nuk kemi heqë dorë, kemi vazhduhet punëm, edhe kur nuk ju kemi friksuhe punës. Kemi punu e aqësum, aqë shumë sa që rrallë kush mund të para më ndoj se mund një njëri me punuat shumë. Po njëriu nuk dëmtojt nga puna. Njëriu në dëmtojt nga ndenja edhe nga e, shkontrolimi i punëve të tjerëve. Punët e tjerëve njëri në ngarkojnë ma shumë se punët e veta. Mm, unë un un kam pas fatë se kur nuk i kom shikua punët të tjera, edhe të tjerëve, edhe nuk jemë referuar njës tjerë, edhe nuk jemë referuar në ato se dikush është ma fuqishëm se unë, ka kapital ma shumë se unë, nuk mund të konkuroj, nuk mund e unë e gumëdhonë maksimumin nga unë që ka mundi me bo për ato që dikush me qeni knaqën me produktin tim dhe me ardhë prap me bletë unë edhe ku mbo atë tërat që është mundshme që sa ma shumë ata njerë që punen me mu sa ma letë të ndihen që ata furitor, që ofshin konsumator që ofshin që kemi punu bashkë e, kemi bo maksimumin që ata me qenë me mu në, në raporte shumë mira e, me i kuptue njerëzit ne gabojmë. Ne shpesher duham me bom mirë edhe bëjmë gabim, edhe vetë bëjmë gabim. Po, unë nuk jem nga ta tipat që kur e, e, thej vetë gotën, thomë, o, rasisht e theva, e kur e thejnë tjetëri, thomë, pse e theve? Nuk i thomë. Se thomë, ku mund të thomë, me thujë njëtë si kuraj, dhe atere kjo dhe më thonë, e kryon një farë raport, ndryshe, një pikpamje, ndryshe, se ti nuk e mërë, se aje ka thujë me qëllimë, po edhe unë vetë mundin bethye, edhe jënë ato raporte cilat kriojnë harmoni për punë më të tjeshme. Në këtë formë, dëmë thënë, ty në raporteve harmonike, e kemi vazhdoj punën, nuk, e ke, nuk e kemi heqëdorë, fillimi ka qenë shumë i vështirë, shumë peripetit më dhaja, unë kam qenë në ato dilemat e gjdoj qytetarit se atë duhet punoj për digon tjetër, apo duhet të bëj një kompani timën çka duhet bëj, edhe ka qenë një kohë shumë e gjatë, ndoshta më shumë se një muaj derisa kam marrë vendim me hap kompaninë time. Edhe kompaninë time ku më hap pasi i kum vizituar disa njerëz që janë marrë me biznese private, me pasa kush janë ata, çka kanë te për ata, çka çka dinë më shumë ata me marë këshilla për tyre. Një për tyre ka qenë edhe një farë, Gjezair Bajrami ka qenë një biznismen i njohër në Trevon ka pas bitëri markete, e kom vizitu në i thëshim lagez, La Gjezi ku thonë, po do me hapë një kompani, tha, kje e pare, si të kje e pare hapë, thash i La Gjez, unë po do me hapë se s'kom pare, thash, unë nuk po do me pas pare, thash, për hapë një kompani, unë e s'kom pare, po tha probleme kje e pa pare, thash, unë po do me hapë kompani, me bo pare, nuk po do e me hapë kompani, pëse kom pare, tha, nëse, tha, ti banë që ka do, shta po e kje okay, letë, shko registrovë Gjakov, ka qenë gjukata ekonomike, registrojë kompanin, edhe vazhdoje, Edhe prej aty unë e mora një far kurajo, thash, kom me kom, bo kompanin, do të arregistroj, e registrova një më të babës, edhe me një entuziasëm, jazë e koni shumë madhë, me një punë shumë madhë, dhe asë një herë se kum pas në dilemë më dorheqen, ose me punua diku tjetër, kam qenë i vendosur që duhet bazohëm vetën temen, punën teme, edhe gjdo herë e kum bind vetë vetën ma ato që përshemadhë. Filoni e, është e, ka qenë gjenje me rujt një familje, Filoni i ka bo 50 vjetë e ka rujt një familje, ky e ka rujt një familje, ky e ka rujt, adhë unë asë jemi aftë me rujt familje në time, adhë unë e kom aftësi, s'pa unë do të rujt familje në time, e qka të për, bëjt tepër, për, tepër, e për, shka mongi nuk, nuk ka mundësi me bonë në mongi, kur tjerit po mund të vetë eksistojnë, atër pëse unë mësë me mund me vetë eksistuar. Edhe aj, krijimi para prak i, i besimit në vetë, vetë për mu ka qenë ajo themeli i suksesit pas taj që është arritë. Tash është për shamë ki shumë mundësi të marketingot, edhe ki shumë mundësi me, i bu, me promovu produktet e tjera, për shamë në atë ku kër e ke fillu biznesen, qështë e bëjshet marketingon, atë në e ka një njerëzit produktin e juj, apo ka qenë vesh një, një, një promovim lokal i cili është për apo qështë ka funksionu? Ka qenë promovim lokal, mirë po uh, kemi qenë shumë serios unë në të lëmin ku u futa, dhe më thonë, në lëmin e përpunimit mishit, theres përpunimit mishit, e pa është se qytetarët e kanë një bindje shumë të keqe për kasapt. Ndo shta jo, ka qenë e bazume, mirë po unë un, un shumë në pozitë pa vëllishme. Se ne, për shemë, E, jemi musliman, edhe kemi prej halal, edhe kemi deshme shqit halal, dhe më thonë, pa përmen të emrin Allahot, nuk kemi prej asni kafsh, edhe kemi desh me shqit halal, por për me shqit halal nuk do të të se vetëm me bo bismillah Allah o këber, halal i ka një, një zingjirë të punve, do të me qenë korek, do të me qenë mish i mirë, do të me qenë mish i rujtët mirë, nuk do të me pas arom të keqë, do të me qenë peshoja në regull, do të me qenë shërbimin në regull, do të me qenë qasja në regull, do të me qenë gjitha në regull, edhe ne jemi mundohë me i botë gjitha në regull, prap njerës ka pas cilët kanë pas bingje, se ne i mashtrojmë ata. Edhe shumë fillimisht ajo ka marr kose u duke do konë do shta shumë i parenësishëm me binë që unë nuk e ma shtroj. Do të me gjithë mënyra me ditë se nuk e ma shtroj. E kun pas një rast shumë që diqëm, po duke me ditë qytetare dhe më tonë, prej rasteve të ronda që e kun pas. E një ditë njënë edhe tha, ti po blishe mishtë ngordur, tha dhe më këshitë mishtë ngordur mu. Thash, më shoj toka, thash une, prej momentit, prej ati sikletit që më matë, unë thash ma për para, mishin e fëmive mi i thirrë fëmijët e mi ta shes, thashë se çesh shes në mish të ngordhur. Thashë ti nuk po e di ku ka art. Jo, ja, thashë kom çka folje dhe shkoj. Shkoj edhe shumë ofendoj, shumë më rëndoj, tan nata nuk munda me fjet, si është e mundur me mendua çashtu njeriu. Edhe shkoj një kohë, shkon 2-3 muaj, kur një ditë erdhi njëjtë. Kur erdha ty te unë, e tha unë do me të kërkoj falje. Pse me më më kërkoj falje? Tha më të kërkoj falje se të komand çaf. Çam kjo mall çaf tha nuk është e vërtet se ke shit mish të ngordhur. thashtia, ti ja, thash çu qush, çu erdhën për fundim. Tha se na tha e, e ka ble Nikoshi Joni i ka ngordh lopa. thaj e ka marr lopën edhe e ka pre, edhe e ka rjep për mos më shkuë dom edhe ka ardha ka shit ty likurën. Edhe ai ka ardhur me traktor e ka shit likurën e lopës. Nëse kemi ditë lëkurën që është të lopës në ngordë, në e ka prunë lëkurën, në kemi i, i krypshim lëkurën aty, i blishim lëkurën, uh. edhe i krypshim për me i bon eksport, i kemi eksportua, jem prej eksportuzve të partë lëkurëve në Kosovë pas lufta, pas lufta që ka ndohë. Edhe e kemi marrë lëkurën, ata ka ndohën e ka blej mishin. Që ka ndohët? Një farë pëlltarit i hum blopa, edhe dalin me lup lopën se ka kanë vjetë Shqipnisë dalin dalin sunë gjojn lopën kur kthehen në shtëpi njëri thotë jo thot, nuk ja kanë vjedhë në po ja kish vjedhë njëri e kanë pre e kanë grupos në filon vendin e tha ishte tora shi tha në për shi shkuam na tha me gjet lopën ati. Qelëm aty kur e çelëm aty gropën tha i lopa kishen aty koshis që kemi menduar se ta ka shit ty mishin aty koka lopas aty tha dhe i kish pas çerekt të shtimën dhe nuk ishin nuk ishin kalp Tha kishin met. Thash, elhamdulillah, thash, a shëshë, Allah, unë përshit ka quë, mu bind për rënën tonë me dëshivru. Tash, e që tash, unë për i dronë me ty. Thash, tash, unë për i dronë, tash, e të unë më sajde më me blemish. Tash, të unë, unë ty më nuk qesmish. Tash, të më ke marë në qafë. Tash, e duhet me pas besim. Po unë e përëndërëj Allah unë që ata që kanë folë, ata kanë shkuar në përshit dhe thonë, e kanë gjithë, e kanë vërdetuë, po, se ajo është qeshtja Allah, shanë, kanë vërdetuë, se kanë bëtë kanë bërë gabim të madh sa kanë marrë një njerëz të ndershëm në, në qoftë. Edhe për mua jo nuk është lehtë. Edhe ka pasë këso situata jashtëzakonisht shumë natko. Dhe sa keni arrit besimin apo? Deri sa njerëzit e kanë pa se kush është burimi, kush është firma Meka, se unë Fiks. si akum gjit emrin Meka për me mushit mali, unë i akum gjitë emrin Meka, se akum desht me qeni për pikt, me qeni mëslimani për pikt, se më të vërtet në rrugën islame të është në Kur'an se un kur e kum lexu Kur'anin kum thon e lut Allahun që me obo, kuron, më u bë më të vërtet çish po shkruan Kur'an mos më deviju prej kësaj që fshënon në Kur'an Elhamdullahu prej Allahut më ka udhëzuar nuk e di sa ku mund më arrit qëllimin a, a unë do të them komponue vazhdimisht që mos më dalë hiç prej suazave të islamit dhe kjo kjo dhe edhe vret edhe te produktet un ju kum thon edhe personalisht për këtë uh, po bashkë të që kjo pjesë po du më nëllë, ku, ku thatë se njerëzit për shamë një kanë akuzu. Unë e vrej një farë tendenës për përgjësin shoqrin tonë, ku produktet vendore i morim pak si me rezervë. Edhe nështë ato produktet që vim prej jashtë edhe janë shumë atë këqia, i morim ma, ma me letësi edhe përse nështë ta qmimi është shumë ma i shtrejtë se sa i, produ i produkte vendore. Qysh po e shef në këta edhe a me që uh, kanë dru kjo qasje pak viteve të fundit Apo është bo ma keq edhe pse po me që ndodhë kjo A ko bazë apo s'ko bazë Bazu në produkte për shamull të mejkët që e shita në Kosovë Nuk është bazu kjo nuk ka bazë Unë për vetën time mm, kam qenë në për fabrikat ndryshme në Evropë Edhe fabrikat cilat funksionojnë në Evropë Edhe merën me të amarim që me përpunim të mishit konkretisht në Kosovë, në agencija ushqimi dhe veterinas nuk i kishte e lejuan dhe punu. Ato le të adinë bëtërisht. në Evropë punojnë. Evropa kërkon për neve standarde, po vetë standardet nuk i ka kërka. Normal se ka kompani që janë superiore edhe janë të ngritur në standarde të larta, po edhe ka kompani që janë standarde shumë, shumë te për tullta duke punue, edhe na kemi atë bindjen se e po produkte evropianë ajo nuk ekziston. Do të thonë këtu e, sa do kudo ne mundemi si shqiptar mos të arrijm ta kemi njohuri në duhur për produ produkte cilësore. Ndoshta nuk e del nuk del shija më po diçka keq nuk bëjmë. As një prej prodhuesve vendor që prodhon produkte ushqimore nuk prodhon produkte të cilat mund të dëmtojnë shëndetin e njeriu, për... se fillimisht na jemi vetë konsumator. Ja. Pastaj jemi edhe të njohshëm se kemi punëtorë të cilët janë mesin ton punëtor të ndryshëm se sot është në punë, nesër e punën. Kur e punën, aty e edhe gojën, domethënë nuk mundish më anal gojën, ai mund më tregua kret si është punua, çka është punua, tek është punon, çka është punon keq. Po. Oh. Yeah. Në kompaninë tonë ka 5 ë pesë fish më shumë punëtor të cilët kanë punuar me kohën e kanë shkuar seca sa që punojnë në kompani. E, në kompani punojnë 75 punëtor, po sigurisht kanë punuar mbi 3-400 vjet në ndërko edhe kanë punu, e kanë shku, kanë punu, e kanë shku, dhe më thonë, nuk mundështë të menë alë gojën që se diçka keqë punon. E kompanitë Kosovare janë matë sigurëtat, matë mirat për produkte, qofshin produktet e qumshtit, mishit, zarzavatët, gjitha, gjonat, pemat, perimat, kretëse, edhe së përka që nuk ka për pem, me pesticide, me insekticide, me këta që ndëmëtojnë shëndetin e njerëjut, edhe shumë janë njerës ma korekt se ne, tek e fundit jemi musliman dhe e dim se kemi përgjësi në botën tjetër. Gjdo kush që e di se ka përgjësi në botën tjetër, normal se sjeli ati është ndryshe. E, po viteve të fundit, sidomos kjo viti fundit, ka një qasje pak ma ndryshe këndrejt produsve vendore dhe ka pak një avancim të besu në produkte vendore, se po sho se qytetarët po interesohen me blej sa ma shumë produkte vendore, po interesohen sa ma pak me blej produkte sërbem, ka edhe disa që janë kokfort edhe vazhdojnë me blej produkte sërbe nga se kuptoj unë pëse si mundin me blej, unë nuk mundin me kuptu si mundin me blej, vazhdojnë me blej, punët tyre është, shpesoj pëse edhe ata do të bindan një ditë nuk blejnë produkte sërbe. është një, sigur me pas një këshi, jenë në me ta, edhe me ndonë se aj ta do të mirë në ty. Ma shumë se sa aj po. që realisht e ki E ki e, se... këshin, e nuk fol me këshin, jenë po. je në armisi, edhe me ndonë se ajo shumë i mirë. Na një të jemi, e kemi kërshi i Serbin, nuk folim me Serbin, i kemi punët keqë, edhe dikush ka besim prapë në Serbi edhe blenë produkte Serbe, kjo është shumë e pa Po, e vërtet, edhe, edhe tash po dalë edhe të tema bashkë të produktet Serbe, ju e keni njës një iniciativë, e cila unë mendoj shumë që ka luajtur edhe rol për me kërku ma te për të produktet vendore, edhe me, me shku të produktet vendore mi konsumu ato regulesht, është kampanja Besa Bes, do më thonë ku kërkuhën bëjkotimi i e, produkteve sarbe. E, kjo kampanjë ka lujtë rol tu njësën po flasë prej shoqëris, prej familjes, ku tash më edhe njerëzit e, kur shkojnë në markete e kalojnë ma shumë kohë të i lypë produktet që janë nëse, nëse jo të Kosovës për shamë në vendeve që i kemi mike, po. Oh. jo të Serbis. E, që shpërshkan kamponja edhe a ka ndru për shamë po flasë veç për mejka, nuk po flasë për, për, për produsit tjerë, a ka ndru shi, do më thonë numri i shqitjes, a është rritë numri i shqitjeve pasi që e, kjo kamponjë veç është promovu kjo kampanj do më thonë, e, ndërmora si individ, pas ta edhe më janë bashkan gjitë njës tjerë, për arsye se në dy dekada duke bleje produkte sërbe, ata duke në kërsenuar vazhdimisht, e kam pa se kjo duhet të botë në një mënyrë ndryshe, nuk duhet të botë për shemën me kundërshtime drejt për drejt a asgjësin produkteve ose këtë E ose kërcnime e gjona tjera, ka më ndua se vetëm bedisimi qytetarve, ka me qenë ai i cili ka me ndalë malin sërbë në Kosovë. Se gjdo qytetar i cili të cilit i të për pasojat që ka i ka blerja produkteve sërbe, gjdo njoni hegdor nga blerja produkteve sërbe. Sa do kudo ne emi shqiptarë, ne kemi gjokin e shqiptarit, kemi vujtë shumë për tyre, gjdo kush në familje ka ndokon që ka pësu nga pushteti okupu sërbë dhe çdo kush që i kthjellohet truri nga ajo që ka blerë në mënyrë naive, ka ka filluar, ka vazhduar me bler produkte serbe, çdo kush që kthjellat më nuk mund më u kthye me, me bler produkte serbe. Fushata ka shkuar shumë mirë, edhe po them, do më ato që thot ju, shumë markete njerëz të hupin ko, mos me blejë produkte sërbe, shpesh po duan ti mashtrojnë duke i ndryshuar flamoj, duke i ndryshuar produkte, duke i ndryshuar emrat, duke bërë të në tendenca shumë të mdhaja që të ngelin e tregun e Kosovës, po unë po shpresoj se jo shumë gjatë të duhet që ato produkte me dalë kret nga tregu i Kosovës. Edhe pse në fillim kur e kam filluar fushatën kam menduar se s'paku 5 vite të duhet me bën fushatë, por rezultatet janë arrit shumë të mëdha. Fillimisht ne arritëm ta ndalim hovin e rritjes importeve nga Serbia. U ndal hovi, pastaj edhe filloi të ketë rënje dal nga dal të importit produkteve krahasuar me vitet paraprake. E, viti domethën 2023 e, e, e dy ishte ma i vogël se viti 2021. Po. Ishte i konsideru shumë i vogël sasi, si, dhe më thonë, shkon të shumë deri nëse nuk jam gabim, dhe më thonë, deri diku 15 milion kilogram. 15 milion kilogram ka qenë ndryshimi. E, ndërsa, sa i përket qmimit, ka qenë me vlerë ma madhe, po sa i përket sasis, ka qenë 15 milion kilogram ma pak. Se përket, Se ka pasë inflacion edhe çmimet janë shtentuar. Po. Edhe është dukse kanë shumë më të mëdha të importit, po 15 milion kilogram produkteve salve më pak grupi Besa Besa i, i ka mundësu Kosovës. Po kur ta e, kemi parasysh se ata aj, pro, import do të shtohej, atër nuk jënë pyjtje 15 milion kilogram, po jënë shumë milion kilogram, ma shumë se 20 ose 30 milion kilogram, që ne i stopuam edhe tani po përshkojnë në zbritje. Po pas marje se masave të qeverisë e Republikës Kosovës për ndalimin e importove nga Serbia, tani nuk mund ne të mburemi, se shk shka kjemi ne më për mëzblerje, po mund të mburemi që edhe sot kje në shqitore produkte sërbe sa të duesh për arsye se nuk janë shqit. Ajo Kresht. është mburja janë dhe më dojë. Edhe po i qësë në zblitje për shakë për ju dhe la Po ju dhe la Edhe kjo është edhe maj mirë. Kjo është lajmi mirë. Po nga në tjetër, fushat a janë kompanit që merën me prodhimin e, e, e pijeve që janë brendet famshme në dërkomtare, të cilat e kanë marë një pjesë shumë të madhe të eksportit nga Serbia, diku 57 milion në vitë, ato u hoqën dorë nga importi nga Serbia dhe fillon të furnizojnë Kosovën me produkte cilat prodohen Macedoni, prodohen Sloveni, prodohen Bulgarin, vëndë tjera cilat nuk janë nga Serbia dhe kjo është lajm shumë i mirë, edhe po më vjen mirë që kanë marrë një vendim të tillë se me kokë forci doishin ta impononin në Kosovë mallin e prodhuar në Serbi. Dhe kjo nuk ka qenë gjë e mirë, domethënë, nga kompanitë ndërkombëtare, nga korporata të ndryshme. Kjo ka qenë një presion për tyre shumë. Edhe e, normal se fushat e jon ka pas edhe një kundër fushat e cila kundër fushat nëmër të shtërëntimit të shmimeve, dëshironin të njëllosnin fushatën tonë se ne me bojkotin e produkteve sërbe po i rrisim shmimet në të reku në Kosovës, gjatë që nuk është të vërtet se importet e gjithë mbashme nga Serbia në Kosovë janë 7%. Dhe më thonë, nëse i marim në gjithë në bashkët. Ma atë 7% që në dhe sigur të anullojmë kretë 7% që është shumë i parë nësi shumë për pjesën e tjetër 93%. Edhe 7% nuk mund të ketë ndikim në rritjen e qmimeve të 93% që importohen nga vendet e tjera të botës dhe që prodohen në Kosovë. Më thonë, ka qenë e parë syshme, përfundimisht e kanë kuptuar se ato levizet e qmimeve kanë qenë levizet e tregut, si shdo kund që kanë qenë si në Evropë, si në Amerikë, si në Nazi, shdo kundë përshka të Covidit, përshka këtë luftës Ukrajin-Rusi, përshka këtë shërtimit e energjisë, për prodhimin e produktet të ndryshme, ka qenë edhe rritja e shmimit, por nuk ka qenë si pasloj e fushatat së qesharake, thonë se një fushatat ose Serbia, është shumë shteti vogël, në Evropë shumë shteti vogël në botë. O shtet ndoshta i madh në Ballkan, po shumë i vogël në Evropë dhe në botë, atë nuk mund të më pasë pa rbija, kur fond ndikimi as me çmimin e grurit e as me çmimin e bajt, se le mo me atjera, as më me çmimin e tjera as çë diskutohet, do të thonë nuk mund të ketë kur fond ndikimi. Po pa patjetër, po edhe që, edhe rritja e çmimeve dhe produkteve vendore nuk është që ka kaqin jashtëzakonisht e madhe sa mm. sa realisht është është thonë më po flasë për produktet e mejkës, që la ti konsumoj edhe pa. dhe në dhe i cilë shmimet. Ndër shmimet ma të volit shme në është, për shamull, gjdo produkti mejkës, sa është nësë na flosim për ato që janë pak ma luks, për një të një njërur, me, me pog, me sa për shamull, nuk, nuk do më thonë që ti mund është me blitë gjithë për shutë, ose A. gjdo, gjdo her ato që e kërkon që është për shamull ma e ti dush me mot me ato që ti ki mundësi me bli. Qasht. A më nuk ka të bëj kjo me, me ngritjen jo. e qmime. E, Pikresht, atën, do shta bash me dit, a, a, a ka ndiku kjo fushota të që është të më thëmi bojkotu produktet sërbe, a ka ndiku të rritja e, e shqitjeve. Shalë po fërës dush për mejkën të në këtë tras. Të mejka s'ka, ska pas ndikim për arsye se ne nuk kemi konkurencë nga Serbia. Po. Ndërsa të industria konditoreske, ka pas ndikim dhe të gjithë ata që prodhojnë biskota, që prodhojnë ëmbëlsira të ndryshme, ka pas ndikim jashtëzakonisht madh me disa prej tyre që njihem, domethënë kanë thonë se diku 7-8% e kanë rrit shitjen me ndikimin në, në fushatës, po edhe për produkte të caktuara domethënë që janë si ngjajshme me produkte serbe, mos t'ja përmend jemrin, kanë pas 100% rritje. Po. Do të thonë atë ata kanë dikuar. Po un për fat është fati mirë jam që produktet e mia nuk interferojnë me produktet serbe se kret kishin menduar se fushatën po u boj për shitjen e produkteve të mia. Nuk ka të bëj fushatën me shitjen e produkteve të mia, po ka të bëj me me obligimin ton qytetar, me obligimin tim personal si qytetar i Republikës Kosovë, si banor i këtij vendi, më dhon kontribut për mirëqenjen këti e këtij vendi. Ne kemi detyrë që mos të mendojmë vetëm të marrim para prej shtetit edhe mos mendojmë që dikush neve duhet na financojë me bëj diçka të mirë për shtetin. Duhet ta ndrojmë mendsinë. Ne duhet jemi të gatshëm në mënyrë vullnetare të japim kontribut për shtetin tonë. Edhe duhet jemi të gatshëm edhe të sakrifikojmë për shtetin tonë. Do shta ndonjëherë duhet edhe punët tona të lëmë mangu e të marrim me punët e shtetit. Ky rast është aj rast që po duhet të flas, ky është kontributi im vullnetar i cili nuk ka kur farë financa, nuk kemi pranua nga askush financa, nuk kemi pranua nga askush mbështetje financiare, kretë ajo që kemi bo kërkesa jon ka qenë, në ndimojnë ta vetë vet qytetarën e Republikës Kosovës, ti vetë gjithë shqiptarët ku do që janë Kosovë, në, në Shqiprin, Maçdonin, Malzi, ku do që janë, ti vetë qytetarët për mos me vlerë produkte serbe. Edhe si fryti kësaj, për shemëllë ne, kemi për shkrimen nga vendet ndryshme, kur për shkrimen nga shkruen nga Greqia, thot unë jetoj në Athin, jam nga Shqipria, kur shkrojnë në veqërbim, unë shikoj mos me bleje produkte sërbe, një dit për pak sa amora një produkte sërbe, po kure pa është sërbe, e pa është edhe hoqa nga shporta ime, se nuk dua unë me bleje produkte sërbe. Dhe më thona jo jeton në Athin, nuk pa bleje produkte sërbe, ose njerës që jetoj në diaspor, ta i shkuam me blet diçka për fshisa për makinën e kerrit e, e pamës të prodhuam në Gjermani nuk i blejm gjatën shkuam me pamës është i prodhuam nuk i blejm gjatë kanë vendosur emrin nga ana tjetër prodhohen në Serbi po, edhe edhe domethënë nuk është kjo fushat vetëm në Kosovë, po kjo fushat është edhe në Shqipëri kjo fushat është edhe në Maqedoni që non stop na kontaktojnë nga Maqedonia kemi anëtar shumë nga Shqipëria kemi anëtar nga diaspora kemi anëtar që kontribuojnë, që japin kontribut në vetëdisimin e familjes vetë, në vetëdisimin e rrethit ku jetojnë, në vetëdisimin e qytetarëve, në barë qytetarëve, për mos me blejë produkte sërbe, dhe përpresojmë që kjo ka sukses edhe matë matë nga shifrat që i shojmë. Se ne i shojmë shifrat e importit në Kosovë, por nuk i shojmë shifrat që i blijet ma pak në Gjermëni, ku ka diku gjysë milion shqiptarë, edhe blijet në për ato lokale ku, ku shitan produktet Balkanit, edhe në ato produkte të Balkanit mërë pjesë Serbia, ko shumë mirë, tje, ata aty do më thoni bojkotojnë, kemi në Zvicër, kemi 2-300.000 shqiptar, edhe në Zvicër i bojkotojnë, edhe në gjitha vendet i bojkotojnë, do më thoni, ne jemi e, në Kosovë ma pak se 2 milion, po, po bojkotojnë produkte sërbe ma shumë se, se 10 milion, do më thoni, kjo është gjami. Po, dhe kjo normal që kam posë ndikem shumë të mirë edhe të produsë vendurë, s'ko diskutem. Uh, unë përdu me dole një tem tjetër, masi që vetë jeni u thetë si një kompanija. Nëse një i ri kish pos, do më thonë, dëshirë sot me fillu diqka, në bos të asoj që e keni kalu jo. Edhe pse tash rëthonat janë pak ma ndryshe, so e inkuraja një tri për me fillu diqka të vetën. Edhe bashkë të ajo dilema që e keni pos jo, për shambull, uh, a, me, a me punu për dikan, apo me hop diqka timen. Në këtë mes, so e nkuraja një tri, edhe so, qka du të me pos parasysh një ri në këtë, në këtë aspekt? Filimisht, e, gjdo i ri, du me ditë se ne jemi të barabartë. Në qofë se aj, për shemë, më shikon mu si një njëri të sukses shumë, atëherë aj do të me ditë se une, para se me qeni i sukses shumë, kom qenë si aj. Dhe më thonë, kom qenë i pa sukses shumë, qenë i pa rëndësishëm, i pa njohur, i pa punë, edhe duhet të fitoj besimin fillimisht në vetë vete, të ketë besim se aj mund të ja dalë që që këmë dalë lunë, ose ja ka dalë diko tjetër, ose kemi plot biznismena tjerë që ka në Kosovë, ose kemi e, mos të më biznismen, po kemi njerës të punëtorë që me punë vetën dhe më tonë kanë pas sukses. Kemi shumë e, E, shërbimet ndryshme që bon, kemi servise, kemi mobileri, kemi e, gjonat ndryshme, shumë lemit ndryshme që punoj njerëz dhe kanë sukses. Shdo njëri i cili përqëndrojot në një punë sa edhe e jep kontributin e vetë maksimal, në atë punë, a ka me pas sukses. Pa marë parasysh se ne mendojmë se koha është ndryshe, edhe mendojmë se disa firma janë pa konkurushme. Nuk ka firmë pa konkurushme, nuk ka punë pa mundshme. Zdo kush që Merkurajën edhe bon një kompani të vetën edhe punon serios, e, seriositeti e stjeltë rezultatin. Nuk e, ka shumë njerës që mendojnë se biznismen të bëjnë mashtrime. Nuk është të vërtet. E, ata biznismen që bëjnë mashtrime e ka njetën shumë shkurt. Të biznesit, po mendoj. Por... E ka njetën e shkurt të biznesit. Të biznesit të tërë përpunonë, po njerës që nuk kanë qenë seriosë po në sot nuk kanë biznes. Firmat të tyre kanë bankrotuar, ata kanë vazhduar në jetë tjetër, kanë çel ose shoqata ose kuta dijon, diçka kështu aso xhona kanë porzije, po në biznes kanë pas sukses pse? Se ka që, ju ka munguar serioziteti. Kur njeriu e ka seriozitetin, është i përpikt fillimisht ndaj vetvetes. Ti nuk mundesh me qeni e, me kërkuar përpikshmëri ndaj tjerëve, prej tjerëve, ndërsa nuk jeti ti veti i përpikt. Unë për vetën teme nuk e lejoj me qenë unë në punë i fundit me shkuhe, unë shkuhe në 6.20, dheri sa punëtorët e kanë obligim në 6.30. Unë para punëtorëve shkuhe në punë edhe e obligoj vetë vetën teme, dhe me thonë që asnë i ditë mos me më mënguhe, vetëm ku shte shumë specifike mos me shkuhe në punë për hershkë, ndoshta punëtorët nuk e din, ndoshta unë bje me fjetë në dytë natës, se këmë pas një obligime, këmë pas një, një komplikim në kompani, në dytë natës, për nesër në gjashtë e njëzet me në një më në gjesë u njëmë edhe do të me vazhdo me fillu e punën i pari aty. Njeri do të me qeni për pikë të thon, edhe do të me qeni rigoros në daj vetë vetës, pas atë rigorositetin që ka në daj vetë vetës, duhet nga dalë me kërku nga të tjerët, se nuk bon me kërku e kretë rigorositetin të tjerëve, se të tjerët nuk e përbalojnë se sigur të tjerët me qenë rigorosë si kur ti, edhe ata bojnë suksesëm, edhe ata bojnë firma, edhe do të merë kuptua që njeri ju, kur është tolerant ndaj vetë vetës, është tolerant edhe ndaj jetës vetë. Kur është tolerant ndaj punës vetë, është tolerant edhe ndaj paras vetë. Se dhe me thonë, kur nuk punon, aj nuk kryon edhe të mira materiale. Pa punë, le të harronë dikush se ka sukses. Mirë po, E, n, e, puna është ajo që njeri të sjellë dëmëtëri. Puna ja mundëson njeri të pushimin. Nëse kemi pushim, nuk pushojmë kur. Se prej pushimit kryon lodhja dhe s'kje ku pushon. Por nëse punojmë, atëherë, kur, kur pushojmë, e dim se po pushojmë, se kemi punua. Po kur s'punojmë, lodhja s'na hiqët kur. E kemi meritu pushimin, pa, meritum, në një farforve. Ata që nuk punojnë, ata nuk pushojnë kur. Do më thonë njën vazhdimisht lodhër. Kur s'kanë me pushua. Te de te bashkunit për me përshëmull me puntorët ju jeni shumë i njoftën këtë këtë kët aspekt përshëmull ju jeni një prej punëdhënësve në Kosovë që i jepni edhe rrogën e 14. Edhe mendoj që puntorët që punojnë te ju jo, tash e kanë edhe një avantazh tjetër për postë rrogës 14, përshëmull tash e keni postë edhe idën, edhe keni vun funksion e, që kushdo që ka fëmijë me shpërblimën 100 euro. Pa. Si u kalin kjo ide? edhe si e kam prit punëtor atë. Se kjo, kjo në fakt, kërë e kërë ide, më ka dukë shumë shumë interesant, edhe një, një shtytje për njerëzit që ta shveç potentojnë në ashtë asit të rëndë u bo që me u largu prej Kosovës, me po vetën këto. E, cili ka qenë qëllimi kryesori kësa ideja? Kërë dy, dy në gjarje më do dhe më brenda ditës. Në gjarja parë me struktura komunale të komunës e sharit, dragashit, sharun thamë, Biseduam dhe, dhe thanë se e, në fshatin tim ka më shumë në në klasën e parë. Dërsa në disa fshatra ka shumë pak në zënës dhe ndoshtë ndosht, disa shkolla do të nëmbyllën. Edhe thanë falë me kësë dhe me thanë fshati ka pas shtim të në për në klasën e parë edhe merë shumë mirë. Në gjarja dytë ishte se shkuam me një fshat tjetër, me një mbëlltore edhe ishte aty një shkollë prapë. Një plak filojt nga tregon neve. Tha kjo shkollë dikur ka pas 500 në për momentin i ka vetëm 4 datë. Edhe nga këta 14 nëzëm, si që janë këtu, disa tyre do të shkojnë pas një konë në Gjermani në përëndim. Nuk e di sa nëzëmës do të ngelin. Atërë thash, është vërtet se nese ne nuk japim kurfar kontributi, atërë ne do të shkojnë duke u zvoglu si popull. Atërë thash, unë do të japë kontributin të e personal. Kontributin të e personal është se kujtë i lindë fmi, do të japë një mjero i kishim 80 djetë punëtor, të pun shë të djetë punëtor me banë fmi, të djetë të djetë, unë do t'ja japë të djetë ja mi euro, kush të banë fmi, tjetë një farë kontribut minimal që ne po përgujdesimi për ata që banë fmi, banë eshtojnë familja. Edhe u bo shumë mirë, ke e mirë pritun për punëtorve, jazë këni shumë mirë, edhe dherim tani kemi pas 6 lindje, kjo është dhe më thonë shumë egzushme, për mbrana vitit i kemi pas 6 lindje, dhe më thonë, presim e pas shumë shumë lindje po po shpresoj edhe është një gjast shumë shumë mm. human edhe shumë i mirë edhe shembull për të tjerë edhe sa i përket pogës 14 gjithashtu edhe ajo ë mu mu ka duk shumë shumë interesant ë uh, po nonën tjetër uh, so ju sill për shemb tregu i Kosovës për për te domethën kësaj po dal tash me një temë tjetër so ju sill tregu i Kosovës uh, bashkpunim so keni bashkpunim po vlas për për e, rjetet rritet e mdoja të marketeve, dhe më thonë, marketeve të mdoja. Pa. Për shambull, mar të marketet të mdoja uh, funksionan duke në ndrysh edhe mnyra e pagesës edhe në krasim marketet që janë matë vogla pa. dhe ku pagesa bohet, pa. për shambull, jo për mes bankës, po, n n për mes bankës po me njëherë, e jo pasit qitet produkte. Qush përshkan këj bashkë punem? të produktet e mekës dhe a jeni i knoqër në përgjësi me trajtimin që ju bëtë produkteve për përshamë në për frigoriferë, se ju përshamë në kompanin të uj e keni, e, keni ato pjesët ku se cili produkte ka vanin okay. e vatë. Qështë e shakë të dhe a menojnë se ka nevoj për përmirësem? Ka nevoj shumë madhe për përmirësim duhet të ndryshoj qasja e rjetëve të marketeve, kundrejt produsve vendorë, për arsye se rjetet e marketeve kanë një politikë jo të mirë ndaj prodhuesve vendor. Derisa nga importuesit kërkojnë marzha më të vogla, domethënë kuotat e përfitimit të prodhuesit të importuesit, të produsit vendor ato kuotat janë këtë ndryshe kërkojnë gjatë shumë e ma shumë. E, një prej shkaktarve, pse produktet vendore, jonë të shtrejta, jonë rjetet e marketeve. Se rjetet e marketeve me ngarkimin e fitimeve të veta, shpesher e, në produkte fitojnë shumë ma shumë se produsit. Jo shpesher, po përherë. Na kur nuk e kemi fitimin e, e ton fabrikës sa, kem, sa kanë fitimin nga produktet tona, në e marketeve. E, nga ona tjetër ju përmendat shqitorët e vogla, ne jemi shumë klumëtur me punën që e bëjmë me shqitorët e vogla, sa ata e në ma korekt në pagesa edhe ma korekt në kërkesa. E, kështu që ata, dhe më tonë, i apin parat e, e gashme, dhe ne i kemi ma shumë interesim të punojmë ma ta, se të punojmë me këta tjerit. Po, që ka të bëjmë që neve dhe më tonë diku 14% prodhimit e shesim në marketet më dha ndërsa 60% në marketet vogla është një sasi shumë e madhe që e shesim në marketet të më mëdha. Kishtë e me qenë shumë mirë, sigur zingjirët e vogla të kenë sukses, ato do t'a këthjelin edhe ma shumë ekonomin vendore. Por asyë se E, e, bizneset e mëdha, marketet e mëdha, ata kanë edhe produkte që importojnë. Po. Ato produkte që importojnë, ata i paguajnë avans, i paguajnë kesh. Uh -huh. Produktet tona që i marrin, nuk i paguajnë avans, po i paguajnë me një fat kohor sa dojnë ata. Ë, do të thotë ata e shfrytëzojnë ekonominë kosovare edhe pse nuk është e zhvilluar më aq shumë, e shfrytëzojnë për, për më marr paraën për më bë financim në ekonominë jashtë. Si e, e, ku do të jetë ajo në botë? Ata po financojnë me paran e varfën tonën dhe më tonë po i financojnë fuqishmit që edhe ma shumë neve me na kryve varfëni. Po nuk është keqë që institucionet e Republikës Kosovës të hartojnë një politikë, të hartojnë një ligjë i cili do të regulon të ekonomin e brendshme dhe do të vendoste kufizime në përfitime ndaj produktit vendor dhe do të vendoste kufizime ndaj pagesave ndaj produsve vendorë do të do të ishte mirë me gjithë mekanizmat e cilit prodhuesin vendor e, e sigurojnë për pagesat edhe për përfitimet, atëherë do të ndryshonte shumë. Sikur ta kishin kufizuar këtë punë, besoj që për një kohë shumë të shkurt, ndoshta më pak se 2 vite, për 30% do të rritej ekonomia vendore. Rritja e ekonomisë vendore 30% është shumë e madhe se ne po për kemi për shembull rritjen e, e, e ekonomisë si normal po kemi 4% po un po flas për një rritje 15% vjet, po. në më thon. E, ajo kishte mendohet sikur rjetat e marketeve të hekin dorë nga përfitimet enorme që i kanë nga prodhuesit vendor, dhe të japin hapësinë korrekte që ju japin hapësinë atyre që i importojnë. Atë që vin nga jashtë. Po duhet të dal pak ë uh, se po i afrohem edhe fundet, po duhet të dal pak në rrofshin personal. Çka ju mungon më shumë te ë uh, gjatë detëve të punës që keni nevojë më shumë te dhe sa so keni ku për familjen? Edhe a ju kritikojnë ata se tu e pos para që keni shumë takime, shumë punë, kompani, a ju kritikojnë për ata se mungonin shpesë. Zakonisht krit njerëzit që angazhohen kështu nuk kanë shumë kohë për. Jo, kam kohë për familje, merrem me familjen, dalim bashkë me familje, rrim bashkë. Unë e kam një politikë të mirë punës që punët e, e fabrikës nuk i transmetojnë familje edhe në familje kur nuk flasë për problemat që i kom punë, kur hiqë, asë se diskutoj atë qeshti, dhe pëthonë, kretë qishtë të bojmë një jetë normale, si kur firma mos me egzistuhe, që ashtu e kom bojë po prej filimit, edhe e kemi fillu punën, atëherë kom thonë, nënë, ne duhet punëm të të orë, edhe kemi punu e të të orë vazhdimisht, ato të të e punës, pas të të orëve kemi kryu punën, dhe kemi qenë pjesë e familjes, e, për arsye se jetë është e gjatë, nëse ne dëshirën të punojmë shumë, Pakufi, Edhe punojmë më shumë se 10 orë, punojmë 10 orë, punojmë diçka disa ka që punojnë edhe 12 orë. A është e pa kuptim? Atëherë është një, kuptimi humb, kuptimi i, i punës edhe kuptimi i paras humb. Se nuk ka kuptim, se ne punojmë për me qenë me familje, për me bëu kushte me qenë sa më afër familjes, për moshti suksesshëm një njerëz që i krijon kohë vetvetes edhe unë ko jem mundu e për herë me i kryua ko vetës teme, që mos me lonë familje në anësh, mos me lonë njëta në mos me lonë shëqëri në anësh, po me qenë pjesë e punës, me dhonë obligimin tim, maksimal a gjatë atyre 8 të orve, se ne e, e, dim se shumë kush, edhe me studimet bashkore që i kanë bo, dhe me dhonë po delë se zyrtarët që punën në përzyra, vetëm 30% kohës punën. Dhe me thonë edhe ajo është për për zyrtarët shumë të mirë që janë. 70% të kohës që janë në zyrë nuk punojnë. Ose merren me vjetat sociale, ose merren me biseda, me mos punë, me ndeje, domethënë nuk punojnë. Po sikur të gjithë atë tet urshin ta shfrytëzojmë me punë korrekte, të punojmë, të japim kontribut, është shumë e madhe, është shumë punë e madhe për tetor. Më vërtet afton, të vërtet mjafton, edhe është tepër se, më tepër se që mjafton. E japim kontributin, pastaj pas kontributit jemi të lirë. Nuk ju nuk ju mungojnë familja, domethënë. Po, a, po pikërisht kjo, se kom pas kom pas shumë raste dhe kom pas po. Pa. raste më biseduar me njerëz që e kanë këtë problem. Masa ne dhe shpejt dalin ato konfliktet, jo po. sikur ko për shkak për fëmit ose për familjen ose. E kjo është diçka shumë e mirë. Jo, Atëra si përfundem, unë po duam ta bëni po pyetje në fakt një kërkesë të fundit, një thirrje, cilën ja kishe bëu trive përfshi dhe më thonë gjeth edhe ata që janë këto, edhe ata që janë këthy për jashtë edhe ata në fakt që po dojnë më shku jashtë. Cila është ajo thirja që kështë bo që, që dojtë me pas parasysh, bazune për vojen që keni pas gjithë jetës tuj. Po ju kështu më bëhë, thire, mos me ju friksu e jetës. Po më vjenë se shumë thrit, po e friksojnë jetës, po më ndojnë se e, këtu është jeta keqë, duhet më shkua atje, më ndojnë se më shkua në përendim Ilon, kretë brengat në Kosovë, ku do që të shkojnë brengat i kanë me vete. Edhe tjenë, mos tjenë frikat sakë, mos të frikohen jetës, se s'ka që ka, dhe ta i jetën, le të punojnë, le të janë të lirë, mos të mirën me paragjykime, me thashë me kontrolin e jetës tjerëve, le ta bëjnë punën e vet dhe kur të hipet rasti me punu, unë provoj të sa herë rasti i njëjtë vazhdon me punu kur punës jo nuk i kum thon. Mos i thojnë punës jo. baba im thoi ke rametlia mos pash punë, luje deran. Non stop thoi ke, mos pash punë, luje deran. Ka pas shumë drejt. E këta 3 ton po dëgjojmë se ka 100 mijë vetë të janë, të pa punë në Kosovë, e ka shumë konkurset punës e nuk shkojnë me punuaj. I kishon bë thiri ato në 100.000 vetëve. Sa rrinë të shpia, është ma mirë me punuaj, po kur ëndrat mos të shuin. Edhe kur ka dikush një ëndrë, do të me punuaj për ëndrën. Ëndra nuk realizohet vetëm me ëndruaj. Do të me bëhë punë, në që se kje një pikë synim me bë diqka, atëherë do të me bëhë diqka, edhe do të me ndërmarë, po nuk të pengon ty nëse punon diku me një rogë të vogël, që ti më ndonë se është e vogël, por shumë atë 400 euro, 500 euro më ndonë se është e vogël, nuk është keqë, ma mirë është me punua me 500 euro, deri sa ti i bon planët që a keme bon, se sa që rritë të nditë në shpi, e së punon hiqë, e i bon vesh planët. E nga anë tjetër, sa i përket migrimit, ose jetës në Kosovë, mundin njerëzit me migrua. Oshtë mirë me migrua, duhet me dalë me pa botën, mos më ndetë vetëm në Kosovë me pa botën ku është edhe me pa Kosovën ku është. Oshtë e vërtet se ka vendet pasura. Po jetën që e ka Kosova, nuk e ka kërku shqyqë. Leta harrojnë, se mundin diku me shkua, edhe me jetu e si Kosovë, nuk mundin me jetu Se mundin diku me shkua edhe me bo pare, ma shumë zënë Kosovë, kanë me bo pare. Po përveç pareve, s'kanë me pas kur gjojt jetër dhe me thonë. Atë kënasi e jetës s'kanë me bo, një ditë ne jemi prej atyre që kanë me vdekë, edhe na kemi me vdekë edhe atë vdekjen e kemi të më të sigurt, e kemi një 100% sigurt, e vetë një që edhe sigurt. Edhe duhet të zgjedhim njërën se qysh po dona në me bo vdekjen, apo dona me bo me mri i e vdekja me një kapital të madhë, e të që të cilin kemi me praktisë, kemi me lonë në këtë botë, apo dona marë derit e vdekja me një jetë të begatshme që kemi jetuë, me të mirë, me të mirë, me shëndet të mirë, me të mira e me fukara këtë këtu e një tuaj për para, dhe thonë nuk, ka, nuk është të thamë se kanë pas para, po kanë një jetë shumë të mirë, shumë të këndshme, që janë në qaset pa do të njerë ju të vendosë, apo do ato, apo do ato. Unë, sikur mu me më pyt, unë ju këshëm thonë, që një punë e vogël në Kosovë, është ma madhe se një punë e madhe në jashtë Kosovës si që bo. Falimderit shumë, ishte knaci. E ka qenë knatësi për mu, falimderit për ftesër. Falimderit.